Tashmë është e dukshme që infrastruktura në qytetin e Durrësit është në gjendje të degraduar. Ato që e vuajnë më tepër këtë problem janë lagjet e brendshme. Nuk ka rrugë dhe rrugës të tyre që nuk është e degraduar. Në këtë gjendje ndodhet sot edhe rruga Veli Xhymerti në lagje numër 7. Veç gropave të krijuara dhe të mbushura me ujë, një shqetësim tjetër që ngrej banorët është që rrugët e kësaj lagje janë kthyer në vende parkingu nga qytetarë që nuk banojnë fare në të. Dhe kjo vjen si pasojë e zënies së të gjitha hapësirave publike me ndërtesa shumë kaq. Ka kohë që gjenja një televizor të cilin të prononcoja për këtë rrugë. Ka shumë gjana për të thangë, vetëm mramje të vish, ne nuk kemi ku dalim nga shpijet. Makinat vinë, parkojnë dy anë të rrugës, këtu është vetëm një për shku dhe për tardë, nuk është për të parku makinat. E shiko ku i kam dhe në gurdën, vinë i heqin, parkohet makina aty, dhe ne s'kemi një rast doja me qu gruën në spital, erdhe ambulanca, kemi nxjerrë me barel atje, sepse nuk e nxjerrim dot nga shtëpia. Jemi kaq në hall sa nuk e ke idenë. Ju kam thënë aty në kontrollet të qarkullimit rrugor, dakord, me lajmëruj 129-ën më ardh nga tresa e punësën, kështu që jemi shumë të lashtë. Shqyqyr, më bëna qef, ju përgëzoj, që keni arrit, keni ardhë me shiku këtë rrugë, në cilin e jemi kaq në të lashtë më hanë. Po të rrugot rruga, rruga ngushtë, vinë makinat, a e ka shpinë aty, vinë makinat dhe tëra, që do të ketë vend për majtë makinat. Do vitë mi e kemi zalit, ku ti majtë makinat? Rrugë, e vjedhin? Situata me rënduar në këtë rrugë paraqitet gjatë stinës së dimrit, ku shirat që bien e bëjnë atë të pakalueshme nga balta që krijohet.